come your belief. That are ofenderoi ate per contributi de monti citadon per pregatiti de documentazioni per dertimi in exa jamie, cisci in filim pregur de meri, de mi pas per grai ne cretare de comunas, gita shtuve de staffi de comunas de access, de cile nu calcursi mund, dhe në çdo moment në kanton që qëndrojnë basnesh dhe mendimin ati u bohën edhe ki objekt e në handojnë. Dhe në fund, më lejojnë gjithashtu të prezenca në tonë është edhe Rehan Efendiu, koordinatori i imamëve të Zvicrës, dhe ta që pa më zashtone, që edhaj bashkë me Nebi Efendiu, kanar për përjashtë të ndajnë të cimi të atë sëtë bashkërishtë. Gjithashtu më shëndes edhe ndoshta të ndonjë që kemi arruve dhe musafir kemi o gjavarë dhe prej Shkumbje dhe prej vendeve ndryshme, të gjithë që i përmenda me emë dhe nuk i përmenda, por në fund të gjithë dhe ju të shërojnë me sevap, me sevap dhe në këtë gjemarë. Me që tradicionalisht në hapjet, manifestime dhe këtive gjamive, në një këtë hapjet gjamive, duhet të flitet edhe u folë, unë nuk të ngarkoj juve sot, këtone, të marrë prej kohës të blipsh me tuk, pasi që edhe koha nuk me afremton shumë, a prezente kemi edhe rejësur të nëmë, që të ta majë rrathë kjallë në rastit për këtë masëve, por para se me edhe në fjallë në ati, du si gjemaat të vlejë për të gjithë musafira, por kësa që një vlejë për gjemaatin e shatit në rashtë, që kundoj disa vendime të cilët nësi muftini si organ bazë për keqës për jetër shvetare në trejërën muftinisë të tomës i kemi marë së bashku me mefrisin e gjamis edhe që pati të të jetëri i njështu. Pati shim se kjo gjamis o të hape zyrtarisht dhe kjo duhet të tjetë të ketë kundorin e vetë kjo është imam dhe muezin dhe ne jemi marë veshtë me mefrisin e gjamis për tre vendime. Vendimi i parë është se prej fillimit kjo xhami nuk ka pasë shqip iniciativë për ndërtimin e kësaj xhamije, por barën e ka pasë qimë i xhamisë që e ndërë që është në rrashtë, ato e ka ndërtu këtë xhami. Me që përmikon, para disa ditëve është bërë edhe ndryshimi i këshillave të xhamive në rrëtët në rajonin të Tovës edhe në përgjithësi, ne e bërë të arsishme se ti këshirë që ka dhënë kontributin e vetë, mundin e vetë, që të arrijmë sot bashkërishme të hapim për gjami, të vazhdoj të tirën për i sot që të arrijmë nga sinë e vetë dhe të vetë një allët për gjemati. Dhe kemi bërë të arsishme edhe një vendim bashkërishme me gjithë gjamis, se kjo gjami do të funksionoj me ti këshila dhe një arkatarë. Që do të tërë? Me njerë, prej njesër, mas njesër, dhe të fillojmë të dëgjamije dhe kam qëllimi, me dikë shilat të gjamijave. Këshirë prej kësaj gjamijis dhe këshirë prej gjamijis nakë, të më tërë, dikë shilat janë, një arkatari me bashkë. Dhe ne, prej njesër, dhe të fillojmë të zgjemi bashkari shilat të gjivët edhe këtu edhe nakë. Vendimi ditë se vetë të shilë njemi marë veshtë dhe është definu ku vini prej ku do të bëhen shërbimet fetare jeshtë të gjamiës. Se ne tim të gjithë si muslimanë se kemi shërbimet fetare, kemi me glude, kemi një gjaj, kemi një shumë punë, deri ku është kufini një kësaj gjamië dhe imami dhe mëzhin një kësaj gjamië, deri ku shkujnë dhe deri ku vjeni imami dhe mëzhin një kësaj gjamiës nalë. Edhe për këtë edhe një shumë mirë. Dhe treta, kemi marrë veshtë, imam, prej sot, autorizohet, në ndigjohet një shkajtë, autorizohet. Dhe me thënë, në autorizimin tim si mufit, ka bile vendiu të shkryj dhe tyrën imamit në kuatër të praktikantit një vjeqarë. Prej sot, deri sot një matëmatë nëse në e gjotime. Gjithashtu edhe muezini me autorizim timin si mufit, për vitin a një matëmatë autorizimet të përfashë. Pas përfundimit të një vitit, bashkarisht nësi muftini në krye me gjematin dhe me këshirin e arshëm,
Vare puna e tyre dhe sjellja e tyre së vjet dhe ne atëherë vendosim që të vazhdojmë ato ndërse që gati edhe ato e krymë punën e vetë dhe atëherë i propozojmë rejisër ulemas që të jetë dekret vendim pune të mërheqshme. Këto e një tre vendime të cilët i kima bashkërisht desha të informoj dhe prej sot ju jap autorizime imamit dhe muezinit dhe xhamatit të fshatit në rrash përgjithësi, me lejon edhe një herë ju uroj përgjithësim, për përgjithësim një sot, ditë feste sot, dhe ti falenderoj të gjithë ata të cilët janë pjesëmarrës në ndërtimin e kësaj xhamie. Jo rastisht, lexova ajetin Kur'anor me fillim, lën të nalë u birre hatta të në fiku mi ma të hikun. Se ne si gjemanë, vezër, sot nuk jemi të kategorisë së gjemanëve të më pashme të cilët kanë të melu vakufe të mëdhaja. Por ne, elhamdulillah që kemi arrit të bëjmë vakfi gjemani, i dhimi, vakf i përgjishëm. Edhe kjo është një vakuf, kjo është të melu, dhe sot ne e marë për sipër këtë objekt fetar si vakuf, në kuadrët të mundinis, në kuadrët të bashkësisë së fesë islame të Republikës Maqedonisë në prezencë të rejisit ulemas. Pra, i lutëm Allahu që lëshanë në Zelalu të gjithë ata muslimanë dhe muslimane të cilët kanë dhënë kontributin e vetë, kanë dhënë mundin e vetë, kanë dhënë qoftë edhe një titull që kanë ndërtu, ata janë bërë themelues të një vakfi xhamai, një vakufi të përgjithshëm. Allahu që lëshanë nuk i shpërblet në xhennet. Këte e përfundojmë hadithin e pejgamberit a.s. Të pejgamberit tëtë a.s. Men bena mesjide lillahi ta'ala ve le uke me fasime tati ben Allahu lehu bejten u kasrën për gjemje. A i cili ndërton dhe e kontributin për ndërtu një gjami, le tjetë e vrogër sa një qerë dhe një bimbili i kapezin e vetë, Allahu që lëshanë të ndërtoj isha dhe një shmi në gjennet. Zotë që lëshanë të gjitha tyre të cilët në ndonë mundin e vetë, kontributin e vetë, Allahu inshallah i shpërbej me gjennet dhe një e përhajër në qofë. Gjemati në rastin, njëve si muftini dhe gjithë muslimanve. Pra, me lejon një qëta shkërtoj, rejtë muslimant të mjerë e fjallën e rastin, të nëmë. بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين ولا عدوان إلا على الظالمين والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين أما بعد فيقول الله تبارك وتعالى في أشرف كلامه في كتابه العزيز بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وأن المساجد لله فلا تدعوا مع الله أحدا إلى آخره صدق الله العظيم إن دروري مفتي مفتيس مجلس إسلام تتفاوس تدروري مفتيلير جندري برزنت këtu në këtë gzim të përbashkët, sot në këtë Bejtullah, i ndëruar i dekanët të fakultetit shkenca originale, të ndëruar drejtor, koordinator të mëdreseve tona në Republikën e Maqedonisë, të respektuar Hoxhallar, Muallima, Khatiba, Mudervisa që jeni prezent, dhe i respektuar i gjemat i fshatit në rash dhe ma gjerë, më lejoni gjithashtu që në emrin e bashkësisë i tamën e Republikën e Maqedonisë dhe në emrin e gjithë personal. Të gjithë juve të drejtohëm me një përshëndetje të ngrohtë islame. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Të ndërruar, përbërësër. Me vërtet, sot ndihë në qësi të veçanë, kur Allahu i plëtë fëqishëm, Allahu gjenë në gjelatë hu,
na mësoj, që këtu në këtë vend, kemi kënë së vashu shumica dërmuse, kur e kemi hudhen, kur themelin të këti objekti, të këti bejtullahi. Pra, falenderimi i posaqëmi, da kënë Allahu të të shanu, që na mësoj që pas një kohë, jo të gjatë, ki objekt të përfundon, të kompleton, dhe të së bashku sot t'i zohën i gzimit përfunditar në lidhe me këte, në thot të shimi i gjamis në përdolim publik. Pra, në fillimit, urojnë gjematin e fshatit në rasht, urojnë muftinim e bashkësis islame të thetovës, uroj të gjithë dashamirët e islamit që kjo xhami, ki tempull i shenjtë që shtohet në kapitalin e bashkisë islame këtu në Republikën e Maqedonisë, ta gëzojmë së bashku të gjithë. Pra na qoftë për herë. Dhe Zoti inshallah na ndihmon dhe vashtë Allahu fuqiplot, që gjithmonë të jemi të ndishëm, të jemi të ndërgjeshëm, të jemi solidar, gjithandej ku dhe të ketë nevojë të ndërtojmë xhami, asaj pune të regjeni bakunes. Xhami të nderuar vëllezër, ju me sigurisht shpeshet, keni pas rastën dhe gjoni, xhamia në islam ka luajtur një rol shumë të rëndësishëm. Punën e parë që bëri Muhammedi alayhi salam kur bëri hijret nga vendimja e tij e dashur Mekka për në Medinë ishte iniciativa për ndërtimin e xhamis. Sepse muslimanët asaj kohe duheshte të kenë një qendër ku dhe të dubohen, ku dhe të bëjnë i batet të përbashkë, ku dhe të vendosin për qashtjet, ke ishin me rëndësi për heqjet e muslimanëve për parën e jetë, për hapjen e islam. Kështu që, si që dim të gjithë, islami filloj u shpallë në Mekje, përfundoj në Medinë, Medinë e Munawar, dhe shteti i parë islam themelohet në Medinë, por ai shtet themelohet duke i falendëruar rolin të xhamis. Sepse përveç këtij institucioni që quhet Bejtullah, arritën muslimanët të asikuar të jenë kompakt dhe të veprojnë dhe të punojnë pa kompromis, maksimalisht, vetëm dhe vetëm të ndërtojnë atë qenë. Vëllezër të nderuar, xhamia nuk ishte vetëm xhami për faljen e vaktit të namazit. Por, xhamia në atë kohë ishte, si ta quajmë, bashkësi e vendit, ishte kuvent komunal, ishte kuvent shtetëror, xhamia ishte parlament, xhamia ishte qeveri, xhamia ishte komanda supreme e ushtrisë muslimane. Të gjitha mendimet merreshin nga xhamia. Dhe deshi Allahu fuqiplot që pa u bë 50 vite të plota drita e islamit dhe flamur islam valoj mbi një të tretën e botës. Pra dhe vëzër, ne dim këtu, në vendin tonë, xhamin, edhe në të kaluar, kanë luajtur rolin të njëjtat. Edhe ato të cilët nuk i kanë njohë xhamin, kur kanë ardhur në një situatë të jetë ose mos të jetë, prapë nuk ka qëjtu xhamis. Pra dhe,
të nderuar vëllezër, xhamia është një institucion shumë i rëndësishëm. Prej xhamisë rrezatohen dhe rrezatohen vëllezërit islame, predikohet islami. Prej xhamisë merret edukata. Prej xhamisë merret orientimi. Dhe gjithmonë njerëzit të cilët janë kalit në xhami, kanë bërë punë të mëdha. Kanë qenë në shërbim të popullit. Po mos ishte xhamia, ju garantoj, në këtë pjesë të Ballkanit, sidomos Republikën e Maqedonisë, po ndoshta në Kosovë, nuk do të kishte musliman dhe islam. Mbrojtja e kauzës kombëtare, mbrojtja e shqiptarizmit, është kultivuar përmes islamit, është kultivuar përmes xhamive. Mos të harrojmë, të thotë xhamia, ne e ka ruajt edhe identitetin tonë kombëtar. Pa marrë parasysh sistemet e kaluara, politike, xhamia gjithmonë ka qenë aktive. Disa herë me drejta më të plota, disa herë me të drejta të zënguara, por asnjëherë nuk ka qenë në atë pozicion që mos të funksionon. Prandaj, jo rastësisht, i gëzohen i sot, ti i bereqeti. Kjo është një punë shumë e madhe. Prandaj armiqve të islamit, armiqve të islamit i kanë thërë në si xhami. Argument ma të fëqishëm, që është bereqet shumë i madhe. Në thotë është urrejtja e antimuslimanizmi dhe antimuslimanve është dhe xhamiave. Prandaj, xhami kemi ndërtuar, xhami do të ndërtojmë insha Allah. Gjithë ne ku do ta lidh nevoja, ku do ta kemi popullin tonë. Neve nuk na pengojnë faktorët e përkatësive të tjera fetare, por asatyre nuk duhet të pengojnë tempujt, bejtullahat, shtëpit e Zotit, që ne e kemi nevojë për ta. Prandaj, edhe nëse ka pas me pjesa gjatë historisë, muslimanët e vendosur të paktishëm, stabil, me kimde, të thërsuar, gjithmonë e kanë atë qëllim. Jo rastësisht po thia përmendi ajetin kuranor, le të tenarë në bërë hatta të në fiku u një ma të fiku. Asë njëherë, mirësin e Zotit, nuk mund të arrimë, nuk mund të kemi me vete, për desa nuk e japim, nuk e pjojim, atë që mas të e përmjetuim. Pra, tu, ma mërë mendja, dhe qdo kur ku nërdojë gjami. Musliman tonë kanë pa përpjekje të jetë qatë që mas të e përmjetuim ka kushtu. Se për ndryshe nuk dhe kishmi sukses, kështu si kemi. Po si kemi, alhamdulillah, alhamdulillah, kemi mjaft suksese. Ato suksese, ma mirë, i tregojmë armiqtë tonë se sa ne e që i dimë. Prandaj të nderuar vëllezër, të gjitha ato që kanë kontribu, e kanë ndihmu për krimin e këtij objekti, kompletimin, Allahu i madhrushëm i shpërblet me të mirat e tija që janë të pashtetshme dhe ndoshta të panjohura për ne. Sepse kjo është një punë shumë e madhe, kjo është një punë shumë e bereqetshme. Prandaj nuk di, a mbani mend se ku ngrit iniciativa të ndërtohet në një xhami edhe të mbetet e vetë.
gjithmonë një ndërtoj. Ne përjashtim atje politika bënë zëllum. Atje ku pëngon politika, jo realiteti. Por dhe atje, gjithmonë kemi arritë sukses. Dhe atje mund të jese pengesa e përkoshme, por jam tërë të vidro se realizimet e qëllimeve tona do të bëhen realitet. Sot ose nesër, me këtë musliman që i kemi, ne krenohemi, mbukemi, pa marë parasysh se, thot një fjallë e urë, nuk ka manë pa urë, është shumë e vërtet. Edhe në mesin tonë ka ujqë, po jenë të pakë, prandaj nuk mund të jenë të zëshëm, edhe nuk mund të ndikojmë. S'mund të ne nani në turin tonë, të fëqishëm dhe të ashurit tonë në islamë. Të dërruar, vëzër, prej sot dhe prej kurit është kompletu kjo, që mitu ki Bejtullah. Kjo ma të kjetë duhet jemi të kujdeshëm, të mirë malë që amin, sepse Pejgamberi alayhissalatu wassalam thot, el mesajidu riyadu l-jenne. Xhamit janë bazat e xhenetit. Prandaj, kur të llogaritim, kur të mendojmë, kur të rrohemi dhe të sigurojmë pak, kur të dimë se kjo është një prej bazave të xhenetit, me siguri kujdesin e përkujdesin jonë ka me qenë më i madh. Nga ana tjetër, Pejgamberi alayhissalatu wassalam thoshte, o marrë mesajin ti nga Ahlullah. Ato të cilët i mirë mbanë xhamin, riparojnë, gjithmonë e përcjellin situatën. Ato janë edhe që i ndërtojnë, ato janë eulijat e Zotit. Ndaj, unë kam kërcënim të veçantë të sot, që me vërtet me siguri, ka një numër shumë i madh këto, që kanë ndihmuar që kjo të kompletohet i Bejtullah. Dhe kam kënaqësi se sot shoqërohemi në këtë Bejtullah me Eulijatullah. I kemi ndëgjuar, Eulija, ka Eulija, s'ka Eulija, ka, ma nuk i kemi pa. Ja, të gjitha ata që kanë marrë pjesë, ndërtimin e këtij tempulli të shenjtë, e kanë rolin e eulijave të nderuar mes. Dhe nuk duhet t'i anërojmë, nuk duhet t'i fantazojmë që ku e di që si është e eulijave. Eulijat janë këshonë, ato që bëjmë tonë të mira, ato që ndërtojmë tempu i të shenjë, ato që ndijojnë qdo se për islam, që ato janë të eulijat. Pra dhe i kësia ime është shumë e madhe sot, dhe edhe njëherë, në emrin e Bashkisë Islame të Republikës Maqedonisë, në emrin e Riasetit të Bashkisë Islame si o kanë majdar të gjithë.